Kılıç Darolu ka premtuar se do të rinjallë demokracinë turke. Beteja e Turqisë për presidencen duket se do të shkoj në balotaj me të dy pretendentët e bindur se janë duke fituar. Pas 20 vitesh në pushtet, Recep Tayyip Erdoğan ka folur nga balkoni se lisë të partisë të ti duke thënë se është i bindur se do të fitoj edhe një mandat tjetër. Edhe pse sondajët e para kanë të reguar gjasa shumët më dha për fitore të kundërshtarit të ti Kemal Kılıçdar Olo, E rezultatet jo të plota dheri më tani e kanë lën atë prapa në raundin e parë. Me 97.95% të votave të numruara, Anadolu Agency ka raportuar se Erdoan ka 29.34% të votave krasuar me 24.99% që kanë shkuar për kundërshtarin e ti kryesor Kemal Këllëq Darolu. Kjo do të thot që asë njerën nga ta nuk mund të pretendoj ende një fitore të plot. Ne kujtojmë se për muaj të tërë partitë opozitari janë bashkuar në mënyrë që të japim fund presidentit Erdoğan, i cili që nga gru i dështuar kundër në vitin 2016 e ka zgjeruar pushtetin fuqishëm. E qka është situata aktuale? Përveç se në Turqi, zgjedhjet janë duke u përcilur me një interes shumë të madhë edhe nga përëndimi, pasi këllë është ka premtuar se do të rinjallë demokracinë turke. E humë në një farforme që nga referendumi 2017-ës, kur Erdoğan i dha më shumë kompetenca vetës. Këllë është po ashtu ka premtuar se do të reguloj edhe mardhënjet me aleatët në NATO, ndërsa në anën tjetër, Erdoğan e ka akuzuar disa her përëndimin se është duke bërë komplot për të rëzuar atë nga pushteti. E për deri rezultatet e deri tanishme nuk kanë sil një fituës. Në oret e para të ditës e sotme, këllësh darollu ka folun nga selia lija për tisët ti në Ankara i rëthuar nga aleatët, duke thënë se nëse kom bëjnë do një raund të dytë, ne absolutisht do të fitojmë atë. Ajë më parë kishtë akuzuar edhe qeverinës është duke dashur që të blokoj vullnetin e popullit pasi opozita pra kishtë kërkuar ripërseritja në bastionet e opozites. Ndërko, dy kryetarët ajë Istanbulit dhe Ankaras u kanë rikujtuar vëtuzve se kjo është vetëm një strategi që Erdoğan e ka përdorur edhe më heret. Ajo që dim aktualisht për Turqinë është se popullë e është duke u përbalur me një kriz të kostës së jetës, me një inflacion që ka shkuar në 24% dhe është përkeqësuar nga politikat ekonomike të Erdoanit. Po ashtu, qeveria Erdoanit është fajsuar shumë edhe për një reagim të ngadalshëm pas tërmejtëve të muajit shkurt që kanë lënë më shumë se 50.000 viktima. Me gjitha të, për këtyre muajve të vështirë, presidenti i Turqisë vazhdon tjetë në avantajsh dhe pavarësisht nëse do të fitoj ose jo balotajshin e pritëshëm pas dy avesh, Erdoğan ka sfiduar shumë anketuës që kanë thënë se këllështë darollu kishtë avantajsh dhe madje madje mund të fitonte edhe pashkuar në balotajsh. Mos harojmë se në balotaj një rol kyç duke se do të luaj edhe kandidati tretë për president ultranacionalisti Sinan Oan, i cili ka marrë rreth 5% të votave. Tani për të shpjeguar pak se si funksionojnë zgjedhjet në Turqi. Kujtojmë se Turqia mban zgjedhje gjdo 5 vjetë. Kandidatët presidencial mund të propozohen nga partit që e kanë kaluar pragun prej 5% të votuësve në zgjedhjet e fundit parlamentare, ose që kanë mbledhur të pakten 100.000 në nëshkrimë në mbështetje të nominimit të tyre. President zgjidhjet kandidati që merë më shumë se 50% të votave në raundin e parë, por nëse asë një kandidat nuk merë pra shumicën e votave, zgjedit shkojnë në një raund të dytë midis dy kandidatve që kanë arritur të kenë numrin më të madhë të votave në raundin e parë.